Tani, e katërta. Po. Se një futur fushën time. Jo, po, jo, po dëgjoj, po dëgjoj dhe po marr shënime. Mbaj shënime, a bëdin? E katërta, Del Scholzi, një ditë më vonë. Përjashton deklaratën e Macronit. Bie ajo që tha Juve tani. Flet në emër të NATO-s, nuk flet në emër të NATO-s, as bashkimit evropian. Jo, të thash unë që nuk po flet në emër të NATO-s, nuk flet në emër të NATO-s. Nëse ti do me fol si Francë, dil nga NATO përballo me Rusinë, nëse ti nuk vjen flamuri rus mund mes kullës Eiffel. E ta ndaj prap, një herë ta ndau në Vichy Gjermani, ta ndan në Vichy Rusi. Po dil, dil bova i shteti fuqishëm, edhe dil. Shteti me fuqi më të madhe për ta marrë Rusia, duam apo s'duam neva. Edhe të gjithë gjeopolitikanët, qoftë edhe ata që e urrejnë Putinin, qoftë edhe ata që e shikojnë Rusinë si nëna edhe djepi të keqes, që për mendimin tim kush është mendje e zgjuar inteligjente e racionale, që kapet edhe pas interesave të veta, nuk mund të ndajë dot shtetet në të mirë apo në të keq. E shikon si pas interesit vetjak ose shtetëror ose anasjelltës. Por s'mund të thuash dot dalësh tani Putini është i keq, por ka nga këta që mendojnë se Putini është i keq. Të gjithë pretendojnë se e vetmja gjë që është e sigurt në luftë është Rusinë s'kemi për ta marrë kurrë. Sepse nuk e merr dot Rusin. Është zemra tokës Rusia. E mirë apo e keqe, qoftë politika e vet. Pastaj për sa i përket anormalitetit. Tani të flasim tamam me logjik pastër. Midis dy figurave Biden edhe Putin, kush duket më normal të? Një njerëz që vuan nga demenca apo një njerëz që mban përgjegjësinë dhe shkon ka autoritet në 100% globit? Politika amerikane mund të jetë më serioze se sa politika ruse. Po individi Biden me individin Putin, po të kërkojmë anormalitetin, anormal është ai që vuan nga demenca, që s'duhet të ishte aty ku është. Duhet të ishte një tjetër, qoftë republikan, qoftë demokrat. Po ai duhet të kishte ikur që aty. Duhet të kishte ardhur vajzë, po dhe vajza është më keq se sa ai.